Jam e betim Baloko, i cili më mati i premtimin që më tha do të marrë në Kosovë, e kam takuar në plazhin e Durrësit, më ka dhënë një kafe, unë i thash që kam dëshirë të vi në Kosovë, dhe më tha që ajde, është njëri shumë i mirë, një person shumë i mirë, ka një familje shumë të mrekullueshme, dhe unë do të rri 4 ditë, dhe jam shumë i lumtur, shumë i gëzuar që unë e pash Kosovën, dhe falenderoj betim Baloko nga zemrën, ti rroj familja dhe Allahu jashtë përblesh me të mira. Ku i thuhet një fjalë, më mirë juaj sa i joti. Shikoni këtë person, është shumë një person i mirë. Unë jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar. Gjithashtu dua të falenderoj të gjithë qytetin e Pejës. Respekti unë arti.